Përshëndetje nxënës. Ja ku po takohemi përsëri. Unë jam mësuesja Suzana Gjemali. Dhe së bashku sot do të zhvillojmë një orë mësimore nga lënda e matematikës. Mbledhja e numrave deri në 1 milion me kalime. Ju duhet libri Matematika 5 dhe ato t'i hapni në faqe 56. Sot do të punojmë pra faqen 56 dhe 57. Jeni gati, i morët librat, lapsat në duar, fillojmë. Pra sot në nxënës do të mësojmë mbledhja e numrave deri në 1 milion me kalime. Në klasën e 4-t kemi mësuar se si duhet vepruar kur shuma e njësheve, apo e dhjetësheve, ose e qindësheve, të mbledhorëve është më e madhe se 9. Si veprohet? Bëhet kalimi nga njëshet në dhjetëshe, ose nga dhjetëshet në qindëshe. Gjajshëm veprojmë edhe gjatë kalimit prej qindësheve në mijëshe, prej mijësheve në dhjetë mijëshe, e tjera, dhe kështu me radhë edhe me klasët tjera. Është e qartë? Vazhdojmë tutje. Jemi një gati në cërës, lapsat në dorë, i keni hapur librat. Fillojmë me detyrën 1. Kërkese kësaj detyre është të njësojmë shumën e numrave 367.234 dhe numrit 275.351. Jemi gati? E dim që kur njësojmë, pra kur mbledhim, fillojmë nga njëshet. 4 njëshe plus 1 njëshe barazi me 5 njëshe. 3 dhjetëshe plus 5 dhjetëshe barazi me 8 dhjetëshe. 2 qindëshe plus 3 qindëshe barazi me 5 qindëshe. 7 mishe plus 5 mishe barazi me 12 mishe. 60 mishe plus 70 mishe barazi me 13 mishe. Dhe 300 mishe plus 200 mishe barazi me 500 mishe. Po, shini këtë nxënës, a mund t'i lëmë mishet me numrin 12 dhe 10 mishin me numrin 13? Jo, ka kaluar numri 9, atëherë duhet të bëjmë kalimet nga mishet në 10 mishe dhe nga 10 mishet në 100 mishe. Pra njëshet nuk e ka kaluar numri 9, ato përshkruajmë. 10-shet njëjt është numri 8, pra e përshkruajmë. 100-shet njëjt e përshkruajmë, dërsa kur mrim të numri i mishave, pra 12, shofim, duhet të shkruajmë 2, shofim që 12 mishe barëz me 10 mishe plus 2000. 2000 i shkruajmë të klasa misheve, dërsa 10 mishen e kalojmë të klasa e 10 misheve. Tani kemi 13.000 plus 10 mishe. Në bëjnë 14.000. 4 e shkruajmë dhe një dhe bëhet kalimi të 100 mishet, 3 plus 2 barëz me 5, plus 100 mishe, me që kemi kaluar, na del 600 mishe. Mënyra më e letë është në shtyllë, njësojmë, 4 plus 1 është e barabart me 5, 3 plus 5 është e barabart me 8, 2 plus 3 është e barabart me 5, 7 plus 5, barëz me 12, 2 shkruajmë dhe themi që një në mend, pra kalon në klasën tjetër. Vazhdojmë tutje, 6 plus 7, barëz me 13, plus një në mend, 14. 4 e shkruajmë dhe një kalon në klasën tjetër. 3 plus 2 është e barabart me 5, plus një në mend, barëz me 6. Dhe fituam numrin 622.585. Ju doli edhe ju ve kështu nxënës? E plotësuat librin detyrën 1? Jeni gati të vazhdoni me detyrën 2? Vazhdojmë tutje. Detyra 2. Të njësojmë shumën edhe në këtë mënyrë. Pra, këtu i kemi me shigjeta, me ngjyra, ku na tregon si kalohet në klasa tjera. Dhe 123.456 plus 72.678 ka rezultati që përshojmë këto,
del që bëjnë 196.134. Pra, kjo është modeli si pas të cilit duhet të punohet kjo detyre. Këtë detyre duhet të shkruani në fletore, ja, pra, ku e keni shenjen. Një nga kjo detyra 2 do t'i zhvillojme vetëm 2 sosh, dërsa të tjirat ju do t'i bëni vetë. Jeni gati? Vazhdojmë. Kemi të mbledhim të njësojmë shumën e numrave 58.453 plus 16.123. Qëfar kemi thënë? Si fillojmë? Nga cila klasë? Nga njëshet? Pra, si e themi, njëshet me njëshet, dhjeqet me dhjeqe, e kështu me radhë. Fillojmë. 3 plus 3, sa bëjnë në nxënës? E gjetët, po me siguri që e gjetët, është e barabartë me 6. 5 plus 2, e shkruat, sa ju doli? 7. 4 plus 1, 5. Deri këtu nuk patëm kalime. Të shojmë më tutje, 8 plus 6, 14. A mund të shkruajmë 14? Jo, 4 e shkruajmë dhe një në mend, kalon në klasën tjetër. Një plus 5 është e barabart me 6, plus një është e barabart me 7. Dhe cili numër fituam? E lexoni dot? Po, pra, numri 74.576. Detyrën e dytë do ta bëni vetë. Ne do të vazhdojmë me detyrën e tretë, ku kemi numra 6 shifror dhe numra 5 shifror të gjejmë shumën e tyre. Jemi gati? Vazhdojmë. 5 plus 7, sa bëjnë në nxënës? 12. Mund të shkruajmë 12? Jo. Shkruajmë 2 dhe një në mend kalon në klasën tjetër. Një në mend plus 9, barazi me 10, plus 3, 13. Mund të shkruajmë 13? Jo, prapë e shkruajmë 3 dhe një në mend. Një në mend plus 4, barazi me 5, plus 8, 13. Prapë kemi kalime, edhe një kalim. 1 plus 0, 1 plus 9, 10, 0 e shkruajmë dhe 1 në mend. 1 plus 0, 1 plus 6, barazi me 7. Nërsa 100 mishën, s'kemi me këta njësojmë, atë vetëm e përshkruajmë. Pa lexoni një nxënës cili numër fituam? Numri 170.332. Kalojmë në detyrën 3. Edhe detyra 3 thot ta njësojmë në fletore, por ne mund edhe ta bëjmë direkt në libër. Por cilën mënyrë duhet ta njësojmë? Kjo është në shtyllë, pra këto detyra, detyrën 3 do ta zhvillojmë në shtyllë. Fillojmë nga njëshet. 0 plus 9, 9. 3 plus 7, 10. 0 e shkruajmë dhe një në mend kalon në klasën tjetër, pra këto janë kalimet në nxënës. Një në mend plus 8 është e barabart me 9, plus 2, 11. Një e shkruajmë dhe një në mend. Një në mend plus 2 është e barabart me 3. 3 plus 3 është e barabart me 6. Këtu nuk ka kalime. 5 plus 6 barazi me 11. Një e shkruajmë dhe një në mend, kalon të 100 mishet, 1 plus 4, barazi me 5. Lexojeni cilën numër kemi fituar, numrin e 516.109. Kalojmë në detyrën 4. Ato dy detyra tjera do t'i e kryeni vetë. Duke jashtuar para ardhësit numrin 8679, plotësojmë drejt këndëshët e zbrazët. Pra, se cili numër që fitojmë, duhet të mbledhim me numrin 8679. Numrin e parë, shumën e parë, e kemi veç të dhënë. 12.387 plus 8679 bëjnë 21.066.
Tani numrin 26066 duhet ta mbledhim me numrin 8679. Jeni gati? Unë besoj që edhe keni filluar. Pra ju punoni, përcjelleni mësuesen, a mos keni gabuar, ndoshta edhe mësuesja gabon dikon. Jeni gati? Vazhdojmë. 6 plus 9 sa bëjnë 19? 15. Nuk e shkruajmë 15, e shkruajmë 5 dhe një në mend, kalon në klasën tjetër. Vazhdojmë tutje. Një në mend plus 6 barazi me 7. Plus 7, sa bëjnë? Sa? 14. 4 e shkruajmë dhe një në mend. Prap kemi kalime, kalon në klasën më të madhe. 1 plus 0, 1. Plus 6, barazi me 7, këtu nuk kemi kalime. Kalojmë në klasën e tjetër, 1 plus 8 është e barabart me 9. Prap nuk kemi kalime. Numrin 2, s'kemi me këta, njësojmë atë vetëm e përshkruajmë. Ju doli kështu detyra, e njësuat në këtë mënyrë, cili numër fituat? 29.725. Ndërsa këto dy drejt këndëshat, do t'i plotësoni vetë deri sa ta arrini te numri 55.782. Vazhdojmë me detyrën 5. Duke njësuar plotësojmë. Qëfar po shohim këto, kemi drejt këndësha të zbrazët dhe dy numra të dhënë. Nëse mbledhim horizontalisht, do t'i mbledhim me numrin 1892. Por, nëse mbledhim vertikalisht, atëherë mbledhim me numrin 29.101. Jemi gati, unë besoj që veç keni filluar, ju e doni shumë matematikën. Vazhdojmë. Me 375.621 plus 1892. Gjithmonë nisim nga një është, tashmë këta e dini. 1 plus 2 është e barabart me 3. 2 plus 9 është e barabart me 11. Një është kruajmë dhe një në mend. Kalon të klasa tjetër. 1 plus 6 barazi me 7. Plus 8 është e barabart me 15. 5 e shkruajmë dhe një në mend. Një në mend plus 5 është e barabart me 6. Plus 1 është e barabart me 7. Dërsa numri 7 dhe numri 3 s'kan me këtë njëson, ato vetëm përshkruan. Cili numër keni fituar? Ju doli edhe juve kështu? Numri 377.513. Tarë qëfar duhet të bëj me numrin 377.513? Me cili numër ta njësojmë? Po pra, kemi të bëjmë me vertikalisht, do të njësojmë me numrin 29.101. Jeni gati, unë besoj që veç keni filluar. Shumë bukur, vazhdojmë tutje. 3 plus 1, 4. Kemi filluar gjithmonë nga njëshet. 1 plus 0, 1, prap, pa kalime. 5 plus 1, 6. 7 plus 9, 16, 6 dhe 1 në mend. 1 në mend plus 7 barazi me 8, plus 2 barazi me 10, 0 e 1 në mend. 1 në mend plus 3, 4. A ju doli edhe juve kështu nxënës? Cili numër fituat? Numrin 406.614. Dërsa drejt këndëshat, tjerë do t'i plotësoni vetë në mënyrë të pavarur. Tashmë e keni kuptuar si duhet vepruar, veproni edhe më tutje deri te numri 410.398. Jeni gati të vazhdoni me detyrën 6? Vazhdojmë. Jemi te detyra 6. Të lexojmë kërkesën e kësaj detyre. Numrat shumë shifrore mblidhen edhe horizontalisht pa i shkruar në shtylla. Për shembull, çfarë po shohim këto? Këto e kemi modelin si mund të njësojmë duke i nënvizuar me ngjyra të ndryshme sipas klasave. Po pra, ne mund të njësojmë edhe horizontalisht,
edhe vertikalisht, por në këtë rast kërkesa është horizontalisht, por se cilën klasë ta dallojmë me ngjyra. Jeni gati? Fillojmë. Më besoj që jo veç keni filluar. Fillojmë nga njëshet. 8 plus 6 barazi me 14. 4 shkruajmë dhe një në mend, pra paska kalime. 1 plus 5 barazi me 6. Plus 1 është e barabartë me 7. A ka kalime? Nuk ka. 1 plus 4 është e barabartë me 5. Prap nuk ka kalime. 7 plus 3 barazi me 10. 0 e shkruajmë dhe një në mend. 1 plus 6 barazi me 7. Numri 5 nuk ka me këtë njësot, vetëm e përshkruajmë dhe kështu fituam numrin 570.574. Besoj që edhe detyra tjera do të me lehtësi do t'i njësoni. Mund t'i njësoni në fletore dhe pastaj rezultatin t'a shkruani në libër. Kalojme në kolonën tjetër. 1 plus 2 është e barabart me 3. 4 plus 2 është e barabart me 6. 6 plus 4, sa është barazi? 10. 0 e shkruajmë dhe një në mend pas ka kalime. 1 plus 3, 4 plus 7, sa bëjnë? 1 mbëdhjet. 1 e shkruajmë dhe një në mend. 1 plus 7 është e barabart me 8, plus 1 është e barabart me 9. Cili numër fituam nxënës? 91.063. Dhe detyra tjera do t'i vazhdoni vetë në mënyrë të pavarur, tashmë e dini. Kalojmë në detyrën 7. Këtu janë të vendosura detyrat në mënyrë horizontale, ne duhet t'i kthejmë në shtylla, ja kështu si shembulli i mësueses, pra këtë duhet ta kryeni gjithsesi në fletore, sepse nuk ka vend në libër, duhet i kthejmë në shtylla, pastaj rezultatin e shkruajmë në libër. Jemi gati? Vazhdojmë. 6 plus 9, barazi me 15. 5 e shkruajmë dhe 1 në mend. 1 në mend plus 2 është e barabart me 3, plus 0 është e barabart me 3. 3 plus 5, barazi me 8. Nuk ka kalime. 5 plus 6, barazi me 11. Ka kaluar numri 9, pra 1 e shkruajmë, 1 në mend, kalon në klasën tjetër. 1 plus 4, 5, plus 7, 12, 2 e 1 në mend. Dhe 1 në mend, plus 3, 4, plus 1, barazi me 5. Cili numër kemi fituar? Lexojeni nxënës, është numri 521.835. Kalojmë në detyrën tjetër. 7 plus 3 është e barabart me 10. 0 e 1 në mend. 1 në mend plus 6, 7. Plus 1 është e barabart me 8. Nuk ka kalime. 5 plus 9, sa bëjnë? 14. 4 e shkruajmë dhe 1 në mend në klasën tjetër. 1 plus 7, 8 plus 8, 16. 6 e shkruajmë dhe 1 në mend. 1 në mend plus 0 është e barabart me 1. Plus 0 është e barabart me 1. Dhe 3 plus 1 barazi me 4. Cili numër na doli nxënës? Cili numër fituam? Është numri 416.480. Ju tani nxënës keni mënyra të ndryshme të njësimit, horizontalisht, në shtylla apo vertikalisht, ju e zgjedhni mënyrën cila ju përshtatet. Kryesoria të mos gabojmë gjatë njësimit. Mund të njësojmë horizontalisht apo në shtylla, ajo njëjtë i bie, por që nuk guxojmë të gabojmë. Kalojmë në detyra tjera, në detyrën 8. Çfarë kemi këto? Edhe kjo detyrë ka kërkesë në fletore, por ne mund edhe ta bëjmë direkt në libër. Duke njësuar, plotësojmë drejt këndëshat bosh, derisa të arrijmë te numri 60.790. Pra numrin e fituar, pastaj fitojmë numrin tjetër e kështu me radhë, pra një lloj sikur kur krijojmë vargje numerike. Jemi gati? Kemi së në fillim
të njësojmë në numrin 19736 plus 7000. Jemi gati? Fillojmë. Kjo është pak sa më e lehtë, sepse kemi të bëjmë me mishet të plota. 6 plus 0, barazim e 6. 3 plus 0, barazim e 3. 7 plus 0, barazim e 7. 9 plus 7, është e barabart me 16. 6 e shkruajmë dhe 1 në mend. 1 në mend plus 1 është e barabart me 2 dhe fituam numrin cilin e lexoni dot nxënës 26736. Çfarë kemi të bëjmë në vazhdim? Pra numri 26736 ta mbledhim me numrin 12822. Vazhdojmë. 6 plus 2 është e barabart me 8. 3 plus 2 është e barabart me 5. 7 plus 8, sa bëjnë? 15. 5 e shkruajmë dhe 1 në mend. 1 plus 6, 7. Plus 2, 9. 2 plus 1, 3. Cili numër fituam? Numrin 39558. Në vazhdim, këtë numër duhet ta mbledhim me numrin 20232. Ju do ta vazhdoni këtë varg vetë në mënyrë të pavarur. Kalojmë në detyrën 9. Të gjejmë të zbritshmin e panjohur. Ju vjen pyetja pse të zbritshmin kur mësimi është mbledhja deri në 1 milion. Ja pse? Si e gjejmë të zbritshmin e panjohur? E keni mësuar që nga klasa e tretë, si gjindet kur i zbritshmi mungon. Atëherë të zbritshmin e gjejmë me veprim të kundërt, duke mbledhur ndryshimin me zbritësin dhe fitojmë të zbritshmi prap kemi të bëjmë me mbledhjen. Vazhdojmë, gjithmonë nisim nga klasa e njësheve. Pra me njëshet. 0 plus 3 është e barabart me 3. 0 plus 8, sa bëjnë në nxënës? 8, pra. 5 plus 6, sa? 11, një shkruaj dhe një në mend. 1 në mend plus 2, 3. Plus 1 është e barabart me 4. 4 plus 2 është e barabart me 6. Dhe çfarë bëjmë me 5-shin? Ska me këtë njësojmë. Të njësojmë e përshkruajmë. Pra sa është i zbritshmi i panjohur? 564.183. Kalojmë në shtyllën tjetër edhe një detyrë së bashku të ta zhvillojmë. Pra në të njëjtën mënyrë për ta gjetur të zbritshmin e panjohur. Pra ndryshimi mblidhet me zbritësin. Jeni gati? Vazhdojmë. 0 plus 2 është e barabart me 2. 0 plus 1 është e barabart me 1. 7 plus 6, 13. 3 shkruajmë dhe 1 në mend. 1 plus 8 është e barabart me 9. Plus 0, 9. 5 plus 3 është e barabart me sa? Me 8. Dhe fituam, sa është pra izbritshmi? Izbritshmi është 89.312. Erdhëm të detyra 10. Kemi të gjejmë shumën edhe në këtë mënyrë. Këto lartë, pra kemi modelin si duhet punuar. Do t'ju lë për disa qaste të mendoni çfarë duhet të bërë. Bazonin të modeli dhe në të njëjtën mënyrë duhet të zhvillon edhe këto 4 detyra tjera. Çfarë është bërë këto? E menduat? Dy shifrat e fundit, pra që është 25, i kanë kaluar të mbledhori. Dy shifrat e fundit të mbledhorit të dytë i kanë kaluar të mbledhori parë. Pse është vepruar kështu? Për të rrëmbullaksuar qindëshet, për të njësuar më lehtë. Të njëjtën gjë edhe ne do ta bëjmë.
Sa duhet t'ja heqim mbledhori të dytë, t'ja shtojmë mbledhori të parë? Është numri 16. Pra, heqim ka mbledhori dytë, shtojmë në mbledhorin e parë. Ju kujtohet nxënës pa ndryshueshmëria e shumës? Kur mbledhorit të parë ja shtojmë një numër dhe mbledhorit të dytë ja heqim po të njëjtin numër, shuma nuk ndryshon. Ashtu pra këto vjen në shprehje pa ndryshueshmëria e shumës. Çfarë kemi rrumbullaksuar këto? Kemi rrumbullaksuar qindëshet. Tani kemi fituar numrin 83600 dhe numrin 34600. Pra është më lehtë të njësojmë me numrat të rrumbullaksuar. Por ne prapë se prapë do të njësojmë si pas radhës së parë. 4 plus 6 është e barabart me 10, 0 e 1 në mend. 1 në mend plus 8 është e barabart me 9 plus 1, 10, 0 e 1 në mend. 1 plus 5 është e barabart me 6, plus 6 është e barabart me 12, 2 shkruaj dhe 1 në mend. 1 në mend plus 4, 5, plus 3, barazi me 8. Këto s'ka kalime dhe 3 plus 8 është e barabart me 11. Dhe rezultati, prap na del 34600 plus 83600, nëse i mbledhim, i rezultati na del 118200. Pra kjo është sa për t'ju lehtësuar, nëse ju vije më lehtë për t'i rrumbullaksuar, mund të veproni edhe në këtë mënyrë, ashtu juve si ju pëlqen. Kryesorja të mos gaboni gjatë njësimit. Mund të zbatoni pa ndryshueshmërinë, apo edhe të mbledhni ashtu si janë numrat. Kjo le t'ju mbetet juve, por gjithsesi këtë detyrë duhet të shkruani lart numrat cilat duhet të kalojnë në mbledhorin e parë. Pra cili numër duhet të heqim nga mbledhori i dytë, t'ja kalojmë mbledhorit të parë. Erdhëm edhe te fundi kësaj ore, pra erdhëm te detyrat e shtëpisë. Çfarë keni për detyrë? Ti përfundoni detyrat e mbetura nga secila detyrë dhe ta përfundoni edhe detyrën 11. Këtë detyrë nuk po e jap sqarime se me siguri tashmë e dini, pra secila detyrë ka detyra me klapa. E dini tashmë se pari liroheni nga klapat dhe kryin njësimin. Mos harroni detyrat e shtëpisë, ti dërgoni te mësuesja e klasës në mënyrë elektronike. Deri në takimin e radhës, miru pafshim.